Zid mor një litar të mirë, se atë regoju i qefi. Si pas kokës edhe festen. Po nuk bën të alirës, mo. Do të flasë kapetanit. Eshti, more. Kapetanit do t'i vej në vesh se nazuri gjumi. E për pak na iku nga duart, t'i dash i majmë. Dhe pastaj ajde t'i tile për para nure e patakut. Veç të mbite që me duart tona. Shiko, as një fjallë kapetanit. Po si kur si thot aji. Nuk do guxoj. Me tërë atë da jak që hëngri, po të doj le të hapë boj. Nja marë shpirtin. Po si nga qiloj gjumi të dyve, se mora vesh. Po, mos nga karin gjë në marveshje me plakën, ajë more. Plaka është me mece, zdëgjon. E ka gjetur me men kapetani. Miro, miro, po asil litari, një kujke aty. So, duhet të vi kapetani. Ka një jarë që së shdukur, që kur kapën të afendikojnë. Po, situati, do vej gjatë kjo punë? Nuria, se ka zakon të zgjas punën. Po ta dha fatin, anxarin e kem biqafë. Qau, ty? Kështu të rish? Qen, o qen. Jo, këtë drejt të më lidhësh. Jo, po, do të do përkëdhet. Mos do janë një shiftej, që të ullë e zotrate. Mos e ndisë që tani. Pastaj, ku të vi kapetani. Sa është kopi një dhe për jashtë? 25 ploti dhash. Ta mbaj më në mirë, shdo me të ndru hajduti. Po duke se ere kapetani. Po i dëgjoj zëri. Si keni qenë o trimat e nures? Si ma keni syrin e pushkës? Të marim të orën, kapetan. Mirë kemi qenë. Veç u mërzitëm këtu duke bëroje. Jo, ja të tërë. Që është ajo fjallë në mërzitëm, orë? Mërzitëm orë firari. Mërzitën ata, morë, që janë në geshëm. Po ne, s'na zë gjumi. Se flëmë si qenë si lepo. Me si hapër me vesh në greu. S'duhet të nga zërë në motia. Më duke se e pas keni nga rehati. Mos do një të ndroj. Jo, kapetan, mirë jeni. Veç të mos vej shumë gjatë. S'tu të roka këtë hero pengë. Apo të ka marë mali për plakën. Dhe të vjetë turp të shkosh duar thatë. A ty e pas nga avë. Jo, kapetan, se shta ti puna. Bengu, pretështojt këto ditë, o, kapetan. Asi kup, dja do të bësh, hiq mos e kime rakë. More, aji si ka qëndruar? Aji nuk pori urtë, e lidhëm. Pse more mirë? Po se të shau. Shau, mirë jam pëtë qëllë. Ja regullojë në? Mora vërë se më paske shau. Ja më suar me të shau, po. A daj që më shajnë pra pa krave, si janë bura. Ja pise vendë. Në sy, morë, sy. Ujtë janë banë, le të thotë ato që kanë në zemë. Nuria i do të trima. Ti, ti e trim, jo. Ti e li kabecë. Buri, nuk flet i lidur. Se ma buri e di. Shtu si ty janë bura, morë. Janë mërë po të zgjetun. Kishe dhe kompure në presë, pa le. Po për ku e ruaj, morë, ha. Tu luftohesh atyre qupullinave në qytet. Që u bia Liban, kur i hapi etapën e shishës. Po trimi madhë paske që në zotrote. More, nuk më thua si të duket kjoj vënd verimi këtu. E mërë të të kunë, dhe ty vlasë, kuaj ka mundi? Shumë i mirë. Ej, shushatur që më je. Shablamosu! Ti bëj fati të djali, se ke lerë në dyshek me pupla, se të lidhja shtu si nurja. Të zite gjumë e parmën në kra! Zdo bëja, Chopin, për dhëndë! Ej! Chopin duhet e tri, more! Se i pje ujku në kope, e pos në mbroki, zërlena si grosh! Liga vetë, pas amar! E ke në dorë të më vrasësh, po një të më shash! Mos, more! E po do mos do! Ta është më suar pra panisa me gjirat të puta zotrote! Dhe zorët i ke delikate se kënë grënë karvele të parma! Kurse nure së shkret, që fëmijë, more! Mjusë kërnet të mi kur jepi të hanë. Së të janë lakur në njërë këpusë të ty. Se ndrojë e se e të dojë. Kurse nure së shkret, një parë lastika i bide babaj. Një muaj të tëra i mbatit e koka. Nga frika se mos ameni. Të shabë të posi, të ranuri. More që kërë kolë nga unë. Ako ma se paske marvesh? Po ti i edhe i kënduar. Ju të kënduarit, i nu hasti gjerat me vrimën e hundës. E kam thënë grama e shumët, ta qartalos mundjet. Në kështë marë pas edhe ca
Arka të vullosura, thamë ku shë e di që do kishin. O që për rëndë t'i sotëm bjerë këtu, kurse ti, i kishë e mbushur me kata. Po si prekri ato, i që duar. Qdo më duhet, e veç për të ndezur zjarë i kur s'ka pish. E, nuk ku ati vlerën këtyre ti, jo. Ti që t'ja të nurja, se me kramë, merën ata që duma të kjenë fukarit. E ata, miftinë, e kadilere, o qalat, hajtuk me qizme atë gjithë. Nurja nuk vjerë, por jo. Nurja rëmbe me kopurin e dorë, vë kokën e rezikë, jo me kartër me kënjështë. Ku i kemë u lirë, aty në gjepë, hajtë nëziri, unorë. Po ti shkrua është një letër shkepisi. Kam rënë në dorë të Nure Patakë. Të kapetan Nure Patakë. Ti jep një njeriu që të vijë, që të kërkoj. Nuk ja dha, koka ime vjen në torë. Afati, sa ta bëjnë afati të ati? Një muaj, dy, një muaj, bodhe ke. Që kuptim ka kjo? Kjo ka të kuptim. Që a i tati krimpu në para, dhe paguaj tani ca lira të verda, për të liruar të birko t'jarë. Të shojim tani kush i rimset më shumë, parat apo t'jarë. E po kjo është poshtërsi, të rëmbesh njerës nga mesi i rrugës dhe pastaj t'u detyrosh prindin të paguaj, e hoqet vete edhe për trim. Po kësa i thoni trimëri jo Nure Pataku. Mosë më sa o trimëri ti mua, vërri më zanë ati, se me t'i nga që kamë, më vjetë të hatë qamë. Nuk e në shkruaj. E moj strofë këtë keqë. Të vjen keq për parat e papajt, ke frikë mos ngeret keq, e dele rip rrugve. Ne kemi zëmër të madhe, nuk jam marit të gjitha. Po aji do të fitoj të tjera, se e të zanatka. Zgjide me, o në shkruaj, o mos për pëjtë të zjerë kopurin. Se Nurja po e nëzori, zdi ka fuspa e shkreu. Gjene më shu, mos kujto se kam nevoj për tonë. Kush e di që gjatë ke shkruaj në të? Nurja ka zakonet të tjera. Tërgoj një nishan nga tërpyt dhe vata ju. Ti më duhesh i gjallë, dhe kur s'me hy në punë. Po, më po. Nure në shkët nuk e do njëri. Ka rapë, e ka pështyrë, e ka munduat. Dhe i po më amerat, si duhe si mundet. Si vjen këtë prazgjë. Një ashtë i vushari t'i bërë. Ushë një atë, po të likë mua. Ushë një, Nuri është të njërë para t'i fërë. A i ti t'i mbaroj këtë punë. Asi vi t'amë. Në morë po, pa më thuaj, si më shave. Se më doli nga mëndë. Nuk të njojë sa të të shari, jo. Po ta prandaj të këdëndën e ti zbutën mulaqet, mërej. Qënë! Më rrahë, se oni ka nga shtëpia, për i zori gjumi. Prandaj më rrahë. Gjenë! Ja qo të të shikoj? Kush kështu më kërë? Aji, Halimi i ti bukur. Po nuk e dit ka i mërë se Slavi ka të drejti 7 herë ditit nga shtëpia. E askur s'ka të drejta për dorbi të. Që bëhet këtu më në të qetën time? Kush mëra i shtremani po e pusëshari? A si rrë i bërtu? Në surat ku nadja. Këtu të dera, po piduan. Ishe dhe ti tokve të kur e rak? Po. Quke! Quke, mëre! Udraga, kapetan! Oj, hazër, një shkop të mirë. Ti mi shtrosh të ty në falaka! Sa i ka ndën, a i ti ja përse cilin bikuris. E mos bjerë një e numëro ty, ta fje shkop një kokë të tëni! Hajde njësë! Më thire, mo, kapetan. Të thira, po si, se më mori marë për ty. Gjanë këto tri mërira që nga bënë. Jo vetëm që e paskera, pa u kënjë në mua! Mas po vëjmë kokët! Shtro aty i shko kurizi pas shukës! Ta marrë zhvesh, siri e të sklavi kur i të gjumë i rojet! Po e disi ishte e pura! Këtë më kojë! Shtro shkurizi në shukën, apo të të përvishe vetë ti bëj prinjën për lokës! A, fukara në eri, në beto njëri po jo. Thot fjarë të mënë shura, si javar njëri. Me e një kopurin e dorë të shikosh pasaj si vine të ullin për teje. Të puthin o pinga, të puthin pëqin. Po ku shë e bëri Nure, kapetan? Ja, kjo mjetë, kjo kopurin! Po mërë po, e ti unë se qëti. Po Nure, Nure se do njëri mo jo.
Kam më thua e? Ke ndo një zanat, zotrotes? Kam. Mësues jam. Aha! Mësues me katra! Ju paguan me lira qeveria ju. Ju shpon elbi juve. Dole shtu! Apo t'ja një kësaj të psista hake për te! A mund të më bëni një ndërë? Pa hënje. Veç mos më kërko të delirojnë. Sto kartra, ti ktheni në shtëpin time. Demek, kokën e lë, dhe ato jo. I fandaksu. Mirë, mor, mirë. Të hamë pukre atje. Pa, pa më thujë, pa më thujë. Sigur të vinde rasti. Nuk do më vrisi me gjithë qef. Jo, nuk do më vrisi ashtu që të vrasim deri në egër. Sa katët është gjynat i vrasësh. E o që më hrisi kukuva, shto ta jo shpapu? Tërstu e ki malo, kapitan, është e plasaritu. Plasarit e tregon rrugë me sa di unë. Unë ashtu e kam, më plaqësit e të gënjej. Po së besove, ja shikoj e vetë. Mirë, mor, mirë. Shto të në tutë? Shpatua tregon se të do bëjt dimëri fort. Bo, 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 dëbora gjerë në gjumë, more, kapitan. Pu, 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 po, këtu paska dhe gjak, more, dhe shlot nuk shikoj. Por kokë të ndë e ishala shuke. Embri se thot, mos u zënë. More, kapitan, si të duke ty ajo puna e dragush bibës? Unë e njësht njërjësht, pra ndaj a ka frikë. Iko mos më qaj kokën, pas të ratyre proçkullar që mëse. Qënka në gjak me mua, po si. Gjakun thot a falë, veç po lirove robin. Një a fatke, pas ta e kja ty me fis e fare fis. Mos i ka nëjtur vidat, dashka pengur, i zjuar, i ka rëmbushu i tuaj. Aha, si jemi miro, kapetan, te vakture madhe po beti, të ndej. O, ju prish gjiza në nërës, nuk e shikon? Shajnë ma traku atë duar fjase të takuet me ty. Ora që i fliku po ashtu, këtu se qluar. Se është i krimbu në para, prandaj. Të gjithë duan të zhvati në i kafshat. Kjo të rekon se i kemi rënë një shajnët mirë, u është uke. Aha, si jemi miro, kapetan, kjo e rani së përqen mua. Po s'na që rodi si aj surat plëndësi. Shuke, së për i karajgjosë. Shkoj në thirë, hale bitu. E o luaj. E o ja, sa të li gjanë me neopingës, pse të griu ty. Nurja si të kshetë, mor, së për kokër të taj. Po, mo, kapetani. More, qëta për mua në anë të gjonit aj deri-deri? A i mor që i morëm shelegu. A i dorati, po një përvesh amir. Ja the vaturin atje në sytë të gjithve. Që the ti, e di dhe pa mi thënë, a i qëta? Po ja, gjoja se je qëdoj një si mirë, po trim nuk je. E ca të tjera dhe tjera si këto, ja bëjmë dhe atë dorën tjetër copra, që t'haj buk me këmba staj, ose me turin si qeni. Mor po, pyet njërë që njërës ka në shpi, të më sjellë shaper, hajtë njësë! Edhe kjo s'na shtengjaro, kapetan. Ka arë një femre kërkon të akuet me ty. Që është ajo? Ka veshë e atë duke si qytetarë. Hiqë që t'jallë, ose në dhe vi? I thash, po nuk u bimë. Zvarë mor t'a kishe eqë. Zduhet t'a zbuloj e jo këto një merë. Po ja, që ishë zdo nga e femër me doqës? Pajte zërë e ti njerë, shëmë se sa i zotim njerë. Mërë shuke, ku i t'i pletë për shtutit? Po si të flasë, i thash me të mirë, i thash me të kejtë, nuk u bimë. Thot, o t'avoj kapetani, nësi kje gjabë. Dreqi e mori këtë punë, hyjnë edhe gratënës. Shuke, vëj kokën me nëtë vrima, dhe më vjen këtu si kush ma dikë më njeti me. Haram të qofë buka. Juve duhet jeni kapedan rure, bata. Që është ajo? Kapedan, ju lutem të më dëgjoni. Thuaj se është munduar kotë. Kapedan, unë nuk jam gjitur këtyre skërkave të shikoj malet dhe drurot. Dhe tyren që ka marë për sipër, do të ambaroj. Nuk meret nurja me gra. Dhe ty një grua ta ka bërë kokën. U shomër ti. Ja vëshit një kështu që të qudite. Se, ata bura që merë kapedani peng, s'kan gra, s'kan nëna, s'kan motra, ty po të bije në burë. Kusht do të ta silë të i ata ku përvedu ta të shoqeje? Ajde folë, shdo. I kam sjell roba visari, dhe dua të bisedoj dhe me ty. Qke aty në poqe? Mos ke fshehu ndo një ko bure? Jo, e dini që i kontroloni para se t'ja jepni. Po shdo pasaj, folë. Nuk është e mundur kurse si të mbledhim 600 lira. E shumë ta gjerë në 300. Pas andoj që nuk bëj për si punë shumë. Po e thash, mori fund. I shitëm të gjitha. Ara, bagëti, dyqane,
dhe shtëpinë e vumë në befa për 2 vjet, por përsëri jemi shumë larg. Më qaf e pas kalzori, se ne e kemi shpirtin e larg. Jetër gjë do jetë. Kërkojmë ta shtyni afatin. Për afatin do mendojmë, se është hera dytë që është. Më duke se nuk ju dhim se t'ka shumë, që kur keni filluar të shtrëngojeni. Po, ti ke kërkuar takojesh më të. Me që erë dhe gjerë këtu, takoje, po këtu në syri tonë. Si ti kini rejtë? Po për këtë me që është grua, do t'a bëjmë jetë mirë. Letë bisedoj vetë për vetë. Po halimin të e bëndi, do t'i qoj se shtonë. Dhe si dhe visari tu, letë bisedoj vetë për vetë. Ti Paskar gjeri këtu? Po si i kam shokë, mikë, të gjithë janë mirë. Të gjithë mirë janë, vetëm kishim me ratë për ty, po dhe ti me sa shonë mirë qenke. Shpjetë, verimi detyruar, edhe me rojët e koka, ku ka më mirë? A mërzitesh? Jo, e kaloj konë një farë mënyre. Të lenë të punosh? Po si jo, me gjithë se libra nuk duan të shojnë me sy dhe unë kushetis e si ju tukëm. Ne, po i mbledhim ato që nga kërkonë. Babaj, ka shitu ndo një platë që të vogër, po kështu e kam këto punë. E rëndësishme është që komitetet e shqiptarve janë vënë në lëvizje, dhe kapedanët e qetave po ashtu. Orhan Qifliku u trondit shumë kur e mori vesh. Kur ketë bësh me njerës si Nure Pataku, është e kotë të përdorësh logikën. Shikimi ti është ngusht. Jeta dhe padrejtësit e kanë të bërë atë mizorë. He që zjenë në shpiktin e ti përveç protestës të ndërkryet. Nuk e di. Këtej, edhe gratë janë të cuditshme. I thira njërës, po s'ma këthe u kokër. Mos i vërë faja saj. Ajo është me mece. Po sa e mirë dhe e dashën që është e shkreta. Dhe spoti është i gëzuar dhe po bërtet me të madhe, se të zurën malkimet e Zotit. Nuk do të më vinde ka qinat, po të më këshin kapur Turqit. Atë më këshin edhe në gjollë njëzit e patriarkanës. Atë më këshin rëmbyer njëzit e valiut. Shumë njerës kanë shfaqur mendim se ky është një kurth i përgatitur nga dora e vetë despotit. Aha, atëherë gjendja qenë ka më e kuklavitur se sa një rëmbimi thjesht me ka shumë. Hajde, mjaftan! Poja, mu, poja. Qithëm? Po i mbledhin parat. Po i mbledhin, tha. Jeste së përmëndi dhe ca komitete, pasaj. Na i vesh nuk t'i gjojnë, ajo. I t'pik. Shuke! Shuke, moj! Urdër, kapetan! Ti do vesh atë përsinë të spajsu. Të gjojnë të thash? Vetëm! Se, mos dhe ashke pas gjithë qëtën? Vetëm, nuk shkoju. Se, o, të gjeni, të vesh vetëm. Kam qef, t'i apin fjallë. I ko shuke, se sa voj njëri se vdani. O, shqupa jo, po sigur të ishte jo t'moto, të vi pash edhe me mecka. Mirë, mor, mirë. Mere dhe plaka pas. Tu këndo të shuke, na muslitin. A ndërna, ma, që e dit këtë. Si shumë zgjat kjo puno vend, që bëhet kështu, mbetëm bërthyër me një njëri për tre javë. Pse po të regojt ka që më shirman këtë ratë kjo kapetan ynë? Se kuptoj, u shkel afati hiqi kokën e mbaroj, nisu për kësmet, u mykëm, zumë krimë basi dëbora e masit. Shuma shtepër e madhe dhe ata kanë kërkuar të shtjet afati. Gja shqina, polona, vej kokë, dheri unë sot s'kam ledhur as gjysma. Kapetani që kur për vjen mëndja rotu, në fidhim e shante shumë, nuk i rinde gjepa thënë, kurse tani si vjen mirë as kur përsëritin dhe tjerët, të sharje ti thosht e vetë. Edhe ti bengës, më dukesh ma i pari. Ke hak, kapetani për shkel këtë radhë. Mua nuk me ingje një qese, Alim. I kërkova leje kapetani të largujem nga qeta. Pa mbaruar kjo pun, e ke gabim. Kam fërmijë drukve, po kush do t'im bletë, po nuk im bletë a unë. Dhe ajo grua zeza më kështë e kërkuar, tek po jep të shpirt. I mbesit nga dera së mjerës. Si është djali pjeste, dhe a erdi bengu. Po ri këtu o vëlla, se sot është 100 herë më mirë firar, se buj ka pozana gji. Po pse, dadu e fëmive do beshti. Ri, sa të ndajnë barat, pastaj? Në duke si ku nuk bën hajir njeri unë e këto para. Kanë malkimin brenda. Mua për vete më ka vajtë shumë tërstë. Edhe gruaja që më vdicë nga kjo. Në duke se më zunë ahet e botës. Haqë qënë ke tuaf. Po ti, që pro ko pike bërë? Unë as atyre të shtëpisti kam të reguar. Se i bëjnë rusha kumbulla.
Sto mbledhe dhe ca, e pastaj më sheti mua, se si do t'avë feste në besy. Aha. S'ke e gjë në Terezia, stimo, jo. Po ku i djetë? Pa ëndre në i plum kokës, vajtë në shëndet dhe parat. A tje do t'mike, në gjesa t'i gjej në një që t'i ketë kisnet. Shma pas ke atë gojësot, t'hen me farmat. Ore, Halim, ata kapedan të tjerë, se i presin e këng e vale në përmalësi, e këtë toni se do njeri. Po pyk në djetë jam orderzi. Po si, unë i kam par vetë, ty se shmë dërdëmi. Ata kishin e një flamur me shkabonjë, dhe ajo, ajo shkabonja ishte me dy kokë. Ke par ti shkabonjë me dy kokë. Ata janë komitagjinjë, more, kurse kapedani dhe ne bashkë me të jemi firarë. Po Nurja, pse zbet komit? Po pjot e vetë po deshe. Vapi që vjenë mu, pa për vete s'më duhet gjë. Po aji, që po bënë, akoma po shkruanë. E kanë zjerë shukja për jashta, sa të pastroj plaka odën. Në atë kapedani më thirë. Po vete të marrë një si gjuhë. Po, merë dhe ko burë në vete. Mirë është ati, se të razon njeri. Pasaj ti këtu do t'jesh. Po. Më duke të po më vjen rasti në dorë. Se mos i lëvisarit ko burë në bëmbu. Vesh në qofë budala mos t'a shfrytëzoj këtë rast aji. Kështu dhe në mos arif t'a vras kapedanin, mu asë më betet gjë. I njatë do shpërthejnë për kokën e bëmbu. Tu kapedani ma merë të keqen, dhe vëndin e ti në qete zë unë. Pastaj, e di vetë që që bëjë. Kotë, po si nuk ulloja të rditë në bjato a libra? Doa të mere me diqka, o nuk të loja sytë, ma më duke si pleshta. More këtu është kapetani. A ty, po bëma zakën një mishë, në duhet vetë të arjetë. Aman, më lërë të vetë unë, se kam qumë tjetë kur jam gullë fikën. Kriti këtu në vëndit tim. Aq me mirë, putu në odë. Po kjo që është këtu? Sa që di? Po kushta këtë futur, valë? E që di që me? Po ata në dorë më kanë mund të më vrasin dhe pa më gjetur me arë. Mirë, mirë. Tani do të ashojmë se që do ndonë. Që në karë me mirë. Bute karë në urmë, e! E da hiri i rovë, që në të shqisë. Shkem jo shuke. Ha! Lojtë është ture të gardit e, ja? Po prishet qëta. Ben ku kërkon të iti. Ka dhe i shkreti mu, ka dhe. Po ti mos e lërë, me ke në dorë, mos e lërë. Nuk është ma i pari, jo. Ka në shumë. Qenë një ngorda raq, se bëdët balojtu. Leti! More, aje, aty është? Aty me caj libera. Ullu. Jo, 3 minures. Si ke qënë të ti? Mi? More, mos jë mërzitu ndoj qikët. Jo, hiq. Si e mi e për prunti, jo. Nesër është afati fundit, dhe ndërmjeci që të të vite, nuk ardhë. Kështu që ti lëri ato amanetet e fundit. Këto të kartrave e morëvesh, ndo një tjetër po të keshë. Unë do rije të vështroj si do qëndrosh para frumbit. Po kështu e ka nure bataku, nuk vret njeri vetë. Të bëj 5 leta me vrimë. Pun fati. More, po qëllon në njëherë, vjen do njëri e më lutet. Amanur kapetan, lërma ta qërojnë të qëmpësirë, se kam sa jesame për të larë. Zotrote, mos kendo një jesa për të larë, më duke të zepengu me Halimin, se kanë haruar atë druri që ëndre për ty. Po, mund të ndodhe ndryshë, se haruan parat, ndajemi si miqë. Si miqë? Si miqë, o po si. Më mirë ca Napoleona, se një këndë. Në një libër të koka, që ta lezosh me nge. More që libër të, zotrote. Më vini këtë. Mosë përpiq kota shkopsitër, se e ke grënë ca plumba. Traf ty! Kusht asodhi ty andëmë? Punë për mua. Shke, se o zverë. Doje të më shikojnë si qëndroja para plumbit tëndë, ha? E po atë kënaqësi, do të kemo më parë. Ha, nuk do të më pijesh në gjunjë, atë më lutesh. Apo do t'i bjesht avalinë e në shkelë të më rëzosh. Qëllo, qëllo mirë, së mundohë.
E ke gjoksin të gjënë, ure! Edhe një familë mund të qëllojmë i ty! Shprehte! A ty pari? Më thejë me sa qekë do të të vrisja, ha? E di, ashtu kam thënë. Po, urmëre, si të përgjitja? Sa katët, është gjynat i vrasësh. Po ti, nuk të bëri fare për shtypje kjo gjënë? Po ndryshë e s'na kisha mbajtër mëndë, të kunë! Po ha, si thua? Nuk të lutet nure, bataku! Hiqa të mundi! E po asun, nuk pres të me lutesh! Se je frika cak, dhe dhe në shtatë! Se duhet kishë që të heqesh ato gjashtore në tje. E nuk ti të qëllosh! Nuk ti të qëllor? Përbes! Këtë se pojtë të asun! Qupo! Dhe në përja shë ati moj! Meri! Nuk dua të shkosh si qeni në vresht! Ta një të vrasun, mor kopuk! Më tërë për ove! Sa më ketë të përruar ti jo, po ti e më për tjetër gjë, do të shpëtosh në derin tëmë në si të shokve, nga që unë të fala jetër. Po a je i sikur, mëre, se s'ka njeri mëra patritarës, se s'ka njeri poshtë në botru. Ato që unë tharë këtu, më këthej më pas, dhe po më vrave, dikush e di këtë njërë. Më thuaj, pastaj, qdeshe nga unë, pse më kurset? Dua të më të gjosh deri në fundë. Qa jo Krisp, ku shu vra? Asë njëm. Po nuri aty është, po vinat. Po fjallosë. Të kam të gjuar tri javë me rarë. Më ke sharë, më ke poshtoruar, më ke fyërë, si ke dashur e si ke mundur. Vetëm për një prej këtyre e meretojë të vrisja. Por unë nuk e bërë. Jo nga Afrika, po nga tjetër gjërë. Si fillim, doja të merja me se që njeri ishe. Se me që njeri kisha të bëja. Vëkat, onure, vëkat, që nuk ti të përdorësh asë mëndjen e asë trupi. Ikën si kalli arbuar, ikën, o nuk shikon. Edhe na të shikon nure, amore. E cën shumë e zdel në asë një rrugë. Pa më thua, onure, sa ke grabitur dhe i tani? Sa ka mundur kam grabitur? E qipën parat që merë nga të pasurit, me grabitje, me pendje, e me format të tjera. Ua ja pukarej dhe mure, po që ditë e ti? Se nure e i banë parat për vete? Jo, mor, jo. Kripe ka pasur shtopindi, kripe ka. Ajo grua zeza e disë e qeqë. Mure, nurja ju andan atyre shokën po shokën që shikon në halën e ligasë. O pa më thuaj një, njëre bataku, kësh pëtove ti nga fukaralëku, një më thuaj. A të që u jep ti nga Iran, u a merë Turqia nga ara tjetër, me taksa, me vergje, me gjoba. Gjete korën dhe ti për të bërë të tila gjëra. Zdi unë që u merë Turqia, unë di ato që a vetë. O pse mure? Kjo është rruga që duhet ndjekur sot. E pra dha shko kënjënë e tjetë të ti. Jo nure! Marë hakun e fukarejnë! Kuj gjetë mora ta të tjerët? Po marë i fukarejnë, e kështu e divece kuj qojnë. Këto për ju, një moj fukarejnë! Të kam të gjuar tri javë me ra. Se su bje karvanë me të Turqis po u kengenur fukarejnë në kurizmore? Mëre, kusht të mbarë me buke gjithë gjithë vitin ti? Mbaj e vetë. Të mbaj në shatarë. Se e din që pretë, po nuk i sotë nga i sotë kërkonë. Nga njëra anë Turqia, nga anë atjetër nure bataku, si që meri më vete. E kështë e letë la fosë e shkështuti, e di unë. Se ke qënë që s'mon kaluar, prandaj. Të pretë valiu, të apë derën dhe spoti. Kurse nuren, asë e dera se shikojnë do të. E po e panë, 100 meter pasaj. Vesë të dihetin halkat, në këmë e në duar. E pasaj të hajtë që valen mirë po drunë që. E kusht të ndje këty, mori? Kujqime ti, koshadet, solarin, kusht jetër? Jo, nure, jo. Bëjnë si ku të ndjekin, përse kanë me gjithmën. Po të të gjej Turqia me një nga këto katra situati, të fut në burë, të bënë se gjithë, si që futit të gjithë mësuaj si të gjuhë Shqipe. Po si është e mundur, mori, që pas ka frikë më shumë nga tisa shkronja se sa nga nure bataku me qetre ti. Se dhe spoti i malkon shkronjat, ku se kopurja jo të kamarë dhe bekimin e valiu. Ti si nge të ta, se të të ngasë, këvret, këpret, këgrabit. Ti nuk jenë në vete. Po si, po si, nuk jam në vete, se më dhëmë shpirti, ku shikoj një burë të zotin, që mund të bënde ka qëmë gjëra për Shqipërin, por në faktu bëjnë asë gjë. Po ku ishe ti mëre, ku luftoj për Shqipërin, në Gjakob, në Gryk të hotë të më qenë. Ku ishe ti mëre, kur gjitha ta bura usullën me arë në dorë, për të mbrojtu ndenjën dhe tokën e tyre,
e vdikim lan gjakun e tyre, vetëm për t'i treguar botës se Shqipëria vdes, po nuk e lëshon atë të vënë. Ti s'ke pikë një e kombëtare, ti s'di që me të shqiptare Shqipërimu. O, bërë e ti, më mësosh mua. Kur i rritur i është qërë, edhe një fëmijë mund t'i treguar rrugën. Ato para për të cilat kërkon ti, ishi njësë për tjetër gjë. Mlodhën tima në shqiptarë për të mbledh një test, për të hapur një shkollë. Ato para kërkon ti, more. Po kush do të guxon të vinë dhe dorbi ato para, përveç atyre që nuk ja duan të mirë në Shqipërisë. Unë isha njësër për në shkollë, 27 fëmijë janë duke më pritur aty. E nuk të vinë dhe aspa keqë, po të më këshin kapur në burg, të më futin turqit, a të më zinin njërë të patriarkanë se të valiju. Po të më bëj këtë një shqiptar? Po që ti të mund kësaj, more? Po si të ta ngrejt Shqipërinë kur kemi ka që marë mikë, vesnesh? Kapetan, ti ti të qëllosh bukur, po shenjën se ke zgjedhur mirë. A që më të shanë kokë, nuk e shikon? Ti e buri zgjuar. Nuk do laj kanurja. Mirë po, as njëherë nuk e ke vrar mendjen se kush të asove njëherë të gjendje, e kush të bëri ti të sidesh kështu. Të heqim qafe zgjedhën turqis njëherë, të përemi më vete, dhe pastaj, me dashurie mirësi, zgjedhën të gjitha. Prala, jam të rëqën po ati. Të gjitha, prala! Po ti më vandë të mbyllësi në kafaz këtu, more. Po pse, more? Ti më mëse e jashtë kafazit. Nurja i divet mundet tja. Ti shiko ato, të tuat. E ja, nure, bataku. Këto desha të të themë. Ani, bëj si të tuash. Mor, po... Po është puna, kështu si tua ti. Unë të liroj që sote. Femik, e pa përënduar di edhe dy herë, unë e kam zirë të lëpsh. Shuke! Shuke, more! Ma zhvisarin, që është në kropën e ariut. Së është më një limerë, po harë me t'i porta! Hajde isu! Kuse unë, kanca e sapet të tjera për të lërë. Ko burja e penit. Si ma bërë e këto, o penit, të kisha më të miri. Të doja më shumë nga të gjithë. Njeve mnure, ja nam do biqin në prëdë! Më kërkove, kapitan? Të kërkove, Ben, të kërkove. Do të ndajmë, kapitan. E di që marrë ka keqë, ka që kohë bashkë. Do ndajmë, do ndajmë. Shtëpia ime është e hapro, kapitan. Zdo kemi kohë, do ndajmë një herë mirë. Dje se si e drafë. Ben, si do e prisje plumin nga nurja? Ashtu si shke thënë? Në dhe me pletë bëngu, si shëqek në gojë, se ti godin në të drejtë, për të të doja dhe të dua. Ta shojim në do të ambash fjallën. A ty që ndro, mirë jetë. Po përse u ka me thënë, a bënda di? E di veti, dhe pa ta thënu. Si shte ti, ishte e tjetë, në qarë. Morë për e kujtë shko këpure, nuk është e jotja? Ja la shalimi. Të mori e mira të mori, dhe shkove për dhjam shëni mu. Kur të alimi? Alin! A i hipikali të shkojta të djetë. Derë në pritë të buaj të të ndjekë, por kopuk e birë, kopuk. Veç në bësh pesh ka zokët të shpëtosh. Quke! Mos të mora te kam dërkuar në kropën e alin. Si të rokullisë këto punë, kështu mor të kapetan. Po të kërkon një burë. Nuk duar të shkoja, si jeni mësë? A i po të prejtë. Mos është Diani, a i turi kunadja. Nuk e ti, nuk e kam parë një herë këtë të e po i thuaj të vërdroja. Nuk do, po të prejtë. Që është kymo që guzonë në e purta? Pa të shojmë. O, zotë Johan, ti këtu, që mirë të sodin në të obrinje? Ajo kokajote me gjunga. Dro, dro brënda. Nuk kam ardhur, as i krushk e as i mik. Urdroj forat, qdo? Zemra ma donde të pikesha me ty, faqe më faqe, po ti e ke nxirë dhe s'ta afrojë në dotë. Nuk më zdoj që deri. Po do më zdoj se ke zënë të puthesh me njerës të tjerë tani. Tre herë të kam dërguar a berë kësaj vjeshte, që se bërë e ka punë të vje? Që një zëmë. Një zëmë, po si, për të burë sullume e prapsi, dhe sa nga bërë e proqkën më të madhe, i zure e rrugën më susit tonë, dhe e banë të mbyllur këtu, të tjera ti fali, këtë jo, hajde, dzire tani. O dhe në mos da që o zotrot e shdo përsh. Atëherë do t'i pjeti mutat, gush më gush, një nga ne nuk deli gjallë këtë jo bori. Nuk e kam. E prishe, e ne e pa që prishur onure vej bataku, do t'a shkullat të mjekërn, që të bëjt zojt fole në këto drurë. E kam hequr, gjithë e kam. Dua t'a shohë, pëmive ta nungëllën sy nga dera, kurse ti kërkon parat e shkollës.
Mă ceafe pas, ca zor! Poco caiote, more! Mă spandese ăștelar și nimie tici gâniești mai șecer. Cioro, cior, mesui! Mă cuai, cuși te fut din ăftă curt? Un păr mua asta eu! E pă, du geogă tu în ure batacu! Nu mă stiom bra pa ti curti, vali eu a despot, i-a de dui bașc, de ea păștuie că plac și că para suive. Me dui că zâmbeșit, more! Nu du geogă se cărța si pună, dar am bani la ietit. De vânt e ta șociruie în citet, de ta mbăștetie, tie în vant în biuri pe tu. Aram, tu de ce te sate? Nu cam ce. O domos do, se dersa aici me ta vant în lar, nu chiște si ce îndronte în căm. Niste pe zbura, me Martina de geata, ai cam atină piun. Nieri ta palosă, i tirăm de ce îndronte, n-a feu de pușcân. Chiște nișin că tu în buz. Alibi? Tani, mă stin mă susim, păr 4 saat, e duac tu. Nu mă ser la nefșat din tân, de dășova ne bina. Școană șpi, vă rigiști în cocăs. Pai zbarul bric în pușcăs, mă smădil mă păr para. Mă sunem să-i vete maru. Păr mua zot de organ, mă prea nu ne devine ce de tu ai. Te vii și o trimi organul.